Përveç Kroacisë, e cila njoftoi mbrëmë se do të bashkë sponsorizojë rezolutën për genocidin në Srebrenicë, listës tashmë të gjatë janë bashkuar edhe 5 vende të tjera. Vende që njoftuan se po i bashkohen bashkë propozimit të rezolutës janë Estonia, Bulgaria, Luksemburgu, Polonia dhe Bangladeshi. Seanca e asamblesë së përgjithshme ku do të shqyrtohet kjo rezolutë do të mbahet në mes të majit, ndërsa për atë periudhë është caktuar dhe seanca e Këshillit të Sigurimit të OKB-s ku rregullisht do të diskutohet situata në Bosnjë-Hercegovinë. Këto vende janë në mesin e disa vendeve që më parë kanë qenë bashkësponsorizuese të rezolutës, e cila synon të bëjë përkujtimin e përvjetorit të genocidit të Srebrenicës në një karakter zyrtar ndërkombëtar, siç është rasti për Holokaustin apo genocidin në Ruandë. Propozuesit e rezolutës janë pikërisht Ruanda dhe Gjermania, siç mëson Kliks. Seanca e asamblesë së përgjithshme nuk do të kushtëzohet ekskluzivisht rezolutës së lartë përmendur, e cila synon arritjen e përkujtimit të përvjetorit të genocidit të Srebrenicës në nivel ndërkombëtar. Në fakt, rezoluta do të konsiderohet si pjesë e seancës së asamblesë së përgjithshme të OKB-s. Kultura e paqes si një seancë e rregullt e asamblesë së përgjithshme, pasi misioni i Bosnjës dhe Hercegovinës në OKB i dërgoi zyrtarisht rezolutën kryetarit të asamblesë së përgjithshme. Kjo iniciativë do të shqyrtohet pas 5 ditësh punë nga paraqitja e saj, duke pasur parasysh festën e 1 majit dhe fundjavën e ardhshme. Kjo do të thotë se udhëheqja e asamblesë së përgjithshme mund ta bëj këtë javën e ardhshme. Pas kësaj, një seancë pritet në mes të muajit maj. Kjo rezolutë në fakt ka shkaktuar shumë tensione në Serbi dhe një fushatë të ndërmarrë nga vetë presidenti Aleksandar Vučić për ta penguar atë.